Miqë të Rreze Dielli, si që keni kuptuar dhe nga sigla prezantuese, tashmë do të bëjmë pjesë gjithë në botën e luleve. Do të hyjmë në botën e luleve, por sot në fakt jemi munduar që të sjellim në fokus një veçanti, diçka tjetër, le të themi, krejt të ndryshme. Jemi munduar që shpeshherë të drejtojmë vëmendjen tuaj në kujdesin për lloje të ndryshme lulesh, në stim të ndryshme dhe sigurisht gjithçka është shoqëruar me këshillat për kace. Sot kemi vendosur të hymë në ambientet e zyrave, sigurisht që dhe zyrat të karaktereve të ndryshme kanë nevojë për të dekoruar me lule naturale. Dhe sigurisht që ky dekorim shoqërohet me përfitimet për kace të mira që të gjithë personat që janë pjesë e një zyre të caktuar të kenë mundësi që ta lehtësojnë punën e tyre. Ndoshta të rrisin pak dhe humorin duke larguar atë monotoninë që shpeshherë një zyrë të fal. Kolegja jon Matilde Zaimi është drejtuar me kamerën tonë të Rreze Dielli dhe sigurisht do të na sjellë këshillat e nevojshme për gjithçka sa unë shpjegova më sipër. Ndjekim materialin. Lulet në zyrë bëjnë mirë si për atë që punon, por edhe për punëdhënësin e tij. Sipas studimeve që janë bërë, rendimenti i punës është më i lartë kur në ambientin e zyrës ka lule. Përveç se krijojnë një ambient të bukur dhe të këndshëm, lulet pastrojnë dhe ajrin e ambientit. Duke qenë se në zyrë është tashmë i domosdoshëm dhe një kompjuter, atëherë nuk duhet të harojmë edhe kaktuesin në kratë e ekranit që të thithi rrezet që dalin nga kompjuteri. Një studim i bërë nga Washington State University thotë se bimët në zyrë janë shumë të dobishme, sidomos për punonjësit, të cilët nuk kanë një pamje nga dritarja. Nga studimi vjen dhe një fakt tjetër, punëtorët që kanë bimë në zyra janë më produktiv dhe më të shpejtë për të reaguar. Ata nuk kanë stres, gjithashtu nuk kanë presion të ulët të gjakut. Për të ndjerë mirë dhe të qetë në punë apo në shtëpi, duhet të jeni të rrethuar me sa më shumë lule. Ndërsa shkencëtarët e një universiteti norvegjez në Suedi kanë bërë një studim të fundit, ku kanë zbuluar se bimët e vendosura mbi tavolinën e punës ose në dhomë janë të mira për shëndetin. Sipas shkencëtarëve, bimët në vazo mund të zvogëlojnë lodhjen, stresin, dhimbjen e kokës, kollën dhe lëkurën e thatë. Për nxjerrjen e këtij rezultati janë marrë në analizë rreth 385 punëtorë. Është studiuar dhe është vëzhguar numri i punëtorëve që mungonin në punë për shkak të sëmundjes. Studiuesit u interesuan për të ditur nëse ata kishin bimë në zyrat e tyre. Rezultatet treguan se shumica e punëtorëve që kishin bimë në zyra nuk mungonin në punë për shkak të sëmundjeve. Sipas studiuesve, dheu i këtyre bimëve ka në organizëm një ndikim tek shëndeti. Kjo dëshmon se bimët mund të zvogëlojnë nivelin e stresit. Mersilda, a mund të na thuash se cilat janë ato lule që ne duhet të mbajmë në zyrë? Çfarë këshillash na jepni për to? Po, pa tjetër, lulet të cilat preferohen më tepër për të mbajtur në zyrë janë paksa më të veçanta, janë më të specifikuara. Kjo varet dhe në bazë të kërkesave që ka klienti. Është e çuditshme se ndodh një lloj ndarjeje në lidhje me kërkesat e bimësive që përdoren në ambientet e zyrave. Zakonisht meshkujt vinë kërkojnë në bimë të cilat nuk kanë shumë nevojë për përkujdesje, si që janë kaktuset të ndryshme, koloret të ndryshme të kaktuseve, lojit të ndryshme, të qelur apo të pa qelur, bambuja, që është një bimë që përsëri nuk është të do shumë përkujdesje dhe kërkojt shpesh nga meshkujt, ose bonsai, që është një bimë e cila dhe ajo nuk është se do në një përkujdesje të veçantë. Kryesisht kaktuset janë bimë të cilat nuk kërkojnë ujitje
për mos thënë që edhe nëse harohen pa uitur, bëhen edhe më të bukura dhe vetë natyra e meshkujve që janë pakës dembela në thonjza neglizhent në përkujdesje në shërbimet të bimës, bën që këta të kenë kërkesa të mëdhaja në lidhje me këto bimë. Gjithmonë bëhet fjalë për bimët të cilat vendosen në tryezë dhe të falin një kënaqësi në momentet relaksuese që në oraret e pushimit që ata kanë. Këto janë më të përdorshmet, ndërsa femrat janë pakës më të veçanta përsa i përket kërkesave, ato zgjedhin, veçojnë, zgjedhin bimën më të bukur, më të çelur, më aromatiken, përsa i përket dekorit dhe relaksit që të falë bima që do të mbahet në tryez në orare pushimi, dhe këto janë kryesisht orkidea tek femrat. Për posë orkides kërkohet edhe gardenja, që bëjnë lulet të dyja, bëjnë lulet shumë të bukur dhe shumë aromatike. Janë bimët, për mos thënë, një ndër dy ndër bimët më të veçanta që ekzistojnë. Përgjithsisht janë lulet të çelura ato që kërkojnë femrat. Për kujdesja normalisht është më e madhe nga ana e tyre sesa nga e meshkujve. Por dhe për to duhet pasur një kujdes i veçantë për sa i përket ujimit, ushqimit të tyre, edhe plerimit nëse bima rritet. A sjellin një produktivitet në gjendjen shpirtërore njerëzve që kanë në zyrë një lule të vendosur? Sigurisht që po. Lule është e bukur për të parë, është e këndshme, të falë një kënaqësi. Shpesher veranda tona janë të ndërtuara me lule, dhe kjo jo vetëm për pos ajrit të pastër që ato krijojnë rreth nesh, por edhe për atë kafe të mbasdites që në momentin që do të pijet të falë një kënaqësi duke parë, duke të bërë shoqëri një lule. Kjo ndodh edhe në zyrat tona. Në momentin e pushimit, përpos kafes që mund të marrin, mund të shijojnë në orarin e pushimit, kanë edhe atë lulen përballë, e cila u fal një kënaqësi, një relaks total. Po për sa i përket dekorit, mënyrës së zgjedhjes së vazos, si duhet iken? Kjo pastaj është çështje gustosh, më shumë se sa për zgjedhje të caktuar. Gjithë se cili nga ne kujdeset, mendoj që shumica punonjësve zyrtarë kujdeset për ambientin në të cilën kalojnë pjesën më të madhe të kohës, një pjesë të mirë të kohës, kujdeset njësoj si për ambientin e tyre të shtëpisë. Dhe shumica atyre kanë një gusto të veçantë për ta dekoruar, për ta reduar zyrën, po me aq kujdes dhe po me aq përkëdheli, sikurse shtëpina vetë. Dhe kjo është çështje gustosh, për sa i përket kolorit që ata përdorin, llojit të vazos, cilësisë që përdorin. Nuk është se kanë ndonjë vazo të veçantë, kryesisht rekomandohen porcelan dhe balte të këndshme dekorative, sepse këto janë estetikisht më të këndshme për të parë në ambiente të tilla, ose dhe këto të drurit, do të thënë korniza rrethuese e drurit ka hyrë pak sa në mod kota fundet. Dhe unë do të sugjeroja edhe lulet e freskëta për ata që nuk kanë mundësi që të mbajnë lule në vazo. Do të sugjeroja edhe lulet e freskëta, lulet e prera, zambak të bardh në një qelqe me ujë. Shumë bukur mund të vendosin edhe tre zambak të bardhë, nëse s'kishin mundësi që t'i kushtonin vëmendje një bim të mbjell. Zambakëve të bardhë, trëndafilave shumë aromatik, orkides. Pra mund të bëhet dhe një konservim e lules në një zyrë. Ai që e do lulen e gjen mënyrën për ta pasur atë çdo moment pranë vetes së vet në ambientin që kalon pjesën më të madhe të kohës. Mersilda, unë të falenderoj. Faleminderit.